Në një përgjigje për gazetën Express dhe dhënë si BE-s, Peter Stano ka thënë se përfaqësuesi i lartë i Bashkimit Evropian do të përgjigjet kryeministrit Kurti për propozimin 5 pikësh që ja ka dërguar atje për diuljen e tensioneve në veri. Por në përgjigje në BE-s e dërguar gazetës Express të martën, pas ditës zyra e përfaqësisë së lartë ka lënë të kuptohet se Kurti nuk i ka përfillur kërkesat e BE-s. Ai po ashtu tha se Borrelli ka dërguar shteteve anëtare një përmbledhje të masave ndaj qeverisë së Kosovës, nëse nuk do të merren hapat e kërkuara nga ndërmjetësit. Në ndam me Shëban dhe anëtarët e BE-s, një përmbledhje të masave që duhen marrë nëse kryeministri Kurti nuk ndërmerr hapat adektuate dhe të menjëhershme për të depërshkallëzuar situatën dhe për të ulur tensionet. Diskutimet midis vendeve anëtare të BE-s janë në vazhdim dhe përfaqësuesi i lartë Borrell është në kontakt të vazhdueshëm me liderin e rajonit dhe të vendeve anëtare të BE-s, ka thënë Stano.